Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Lazni të ndëruar, jemi të libri i Shekhu Thman al-Khamisit, një epok nga historia. Kemi filluar të kapituj, të kapitulli tret, disa dyshime që i kanë shijat, që i kanë futur shijat, apo bidat gjinjet, kundrejt sahabeve të pejgamberit, ala i salatu wa salam. Gjash dyshime i kemi trajtuar, ndërsa sonte i kemi dhe dyshime të tjera, apo kemi dyshimin e radhës, dyshimi i shtatë. Cili është dyshimi i shtatë? E Bubekri ka bërë padrejtësi Fatimës në trashëgiminë e saj. Kështu thon Shiat. E Bubek e Bubekri radiallahu anhu i ka bë padrejtësi çikës vet në trashëgimi. Si ka dhon trashëgiminë e kujt? E Muhamedit alayhi salatu sallam që e ka pasni ni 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 pjesë për mu të rashëgu. Apo, mirë po, tani do të trajtojmë. Sepse na e dim vlazni që shijat dhe bidat gjinjet, kanë argumente të sakta, disa prej argumenteve të sakta. Mirë po, këto argumente të sakta i keq komentojnë dhe ty të fusin dyshime pa i ditur në mënyrë të detajzuar. Normalisht, ka dhe shumë dyshime tjera që janë argumente të pasakta. Argumente që janë, dhe thotë të rajshme, hadithet të rajshme. Fanë se pas vdikës pejgamberit Ali salatu as salam Fatimja radi anha Shkoj tek e bubekri E bubekri është e i shtetit apo? Edhe qëfar I kërkoj trashegimin e Muhammedit Ali salatu as salam Dhe e bubekri nuk ja oh, dha A përshë Padrici si ka boj e bubekri Shtu për thonë shkjet Qysh mësë mi adhon Pasunin Pe pejgamberit Ali salatu as salam Pasunin që argumenti shumë i fuqishëm që Ebu Bekri së shkërkon. Me e godit Ebu Bekri në rëdja la anho, po komentimi është këtë ndryshe, nuk është kështu si që thonë ata. Disa prej tyre thonë se pasuria pejgamberit i takon të fatimës. Të tjera thonë se pejgamberi i adhuroj atë fatimës në ditën e khajberit, sa i përket mendimet të par, i cilje thotë se ajo është trashegimi nga pejgamberi a.s kjo transmetohet në hadithet e Buhariut dhe Muslimit apo mutafekun alej. Sot dhe në libra të tjera pas vdekjes së pejgamberit Fatimia shkoi me kërku pasunin tek Ebu Bekri radiallahu anhu dhe thot qëfar që, që përfshin të pasurin e mbetur nga fedeku, hisën e pejgamberit nga prerja e luftës së hajberit e të tjera të Ebu Bekri, fa, që ka i ka thonë Ebu Bekri, që a dithi saktë? Ka thonë e bubekri, pasuria jo nuk të ajo pasuri që lëm pas mbetet sadaka. Kërpune. Hadithi që e. Dhe më thonë, pasurit e pejgamberve nuk të rashugohen. Po qka? Ato pasurit pejgamberve i jipën sadaka. Dhe e bubekri, si kur të kishte tekste që lejojnë, e lejojnë, Trashegimin e Muhamedi të asetë sa nuk ja kishte dhënë A ka logik kështu? Jo. Transmetohet se Muhamedi ku ka hyrë ka Ebu Bekri dhe Omeri. Ku ka dalë Muhamedi alayhi salatu wasallam me Ebu dhe Omeri? Muhamedi alayhi është varrosur pas Muhamedit alayhi salatu djathën dhe të majtën e tij ka qenë Ebu dhe Omeri radiallahu anhuma. Edhe këta pe kundërshtojnë fjalën e Muhamedit alayhi s'ka logik. Kjo është dyshim që i bie kundër tyre apo apo ajo që lën pas mbetet sadaka. Në transmitim tjetër ajo që lëm thot do të jetë sadaka. Kem edhe një transmetim të Ahmetit se pejgamberi Ali Sattu ka thonë, ne pejgamberët nuk trashëgohemi. Çfarë do të thotë? Ne nuk trashëgohemi. Thot kurse në transmitimin e Buhariu dhe Muslimit thot pasuria jo nuk trashëgohet, ajo që lëm pas mbetet sadaka. Sadaka mbetet. Pastaj thot, sikur çu shkon hadithe që Muhamedi alayhi salatu apo pejgamber, pejgamberi Muhamedi alayhi salatu nuk pranon çka lëmosh. Po çka pranon? Dhurat. Zakatin nuk i jepet Muhamedi alayhi salatu As sadaka nuk i jepet Muhamedi alayhi salatu Por i jepet dhurat. Ja Resulullah e ka një dhurat për ty. Kjo është tekst i qartë dhe nuk ka këtu dyshime. E njëta gjonshtë dhe me, me Muhammedin a.s. që pasuria e ti jipet sadaka, jipet sadaka. Fatimia, ose mund të ketë menduar se Ebu Bekri ka gabuar në të kuptuar e të fjales pe i gamberit Ali Sratu Selam, ose mund të ketë menduar se Ebu Bekri ka dëgjuar gabimisht. Thot, ajo argumenton të ma jetin kuranur ku i lejot trashegimia. A përshene, ajo është argumentu ma jetë. Ku thot Allah, s'pana thala, Allahu ju urdhron për sa i takon trashëgimisë së fëmijëve, një mashkull sa dy femra, nëse kanë vetëm bija, dy e më shumë, atë u takon 2/3 të këtë ajeti kuranor, apo ajeti kuranor në suratun Nisa ajetin 19. Spe lexoj tash këtë se gat. Dhe më thonë që flet për trashëgimin. Dhe ajo në kokë ka pas këtë ajet. E ka marr këtë ajet dhe ka thonë kjo trashëgimim takon mua. A Ta vë kuptoni? Mirë, po nuk e ka ditur hadithin apo e ka keç komentuar. Apo e ka keç kuptuar lidhur me këtë qështja e lisuneti nuk hulumten për të njëtër në do një arsye për qëndrimin e bubekrit, por hulumten për të njëtër arsye për qëndrimin e fatimës. Pse? Sepse për qëndrimin e bubekrit janë qarta që nuk lejohët të rashigimia e pejgamberit a lisatë të sëram. Mirë po jënë munduar me gjithë argumentime pse e tha, pse u zemrua kinsa, po këptarë. Për me gjithë, me arsjetuar... O... Sepse e konsideren se e bubekri argumentante me hadithin, më të u të transmituar nga pejgamberi alisratës selam, të gjithë këta e kanë transmituar hadithin se pasuria jo nuk trashëgot, ajo që lëmë pas mbetit sadaka. Bukur, gjithashtu themi se si kur shdo njëri të vetën e ti në vend të e bubekrit dhe të vinte Fatimia për me e kërku trashëgimin e saj, kurse kërë ka dëgjuar pejgamberin alisratës selam, që nuk trashëgohet pasunia nga Muhamedi alayhi salatu wasalam, kujt do të jepte? Ku kujt do të jepte e për Ti, që jetu e thonë që Nëse e ki hadithin e pejgamberit e sësëm, që pasuria Muhammedet e sësëm nuk të rashëgohet, a kishe i adhonë pasurin e të Sram, të e sësëm, tu e ditë hadithina? Kishe i adhonë për parësi që këstonë dhe para fjallës pejgamberit e sësëm sërama? Nuk e banë kështo, muslimoni i sinqertë. Apo? Para të arsye, Bupekri nuk e ka dhon atë pasuria. Po, por bidat gjinjet janë ndryshojnë kuptimin këti hadithit duke thënë se fjala pe i ma të rakna sadaka. Ka kuptimin nuk kemi lën sadaka. Ni shkëputje e fjales arabe janë ndryshun kuptimin. Ma të rakna sadaka. Nuk kemi lën sadaka. Oh, hadithi. Nuk kemi lën sadaka. Mirë po thot tek muslimi ka ardhur transmitimi qartë, ma ta roknë, the hue sadaka. Qfar thot, ajo pasuri që lëmë pas mbetet sadaka. A kupto dhe? Te e para, qfar për thot ma ta roknë, sadaka? Ndërsa po thot, ma ta roknë, the hue që to e kanë ekë. A po kuptan? Edhe ju kanë ndru kuptimi kretë. Hadithit. Që nuk lomë, që, që dhe më thot, ajo që mbetet pas me, është sadaka, ajo që, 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 mbetet pas me, nuk është sadaka. Dhe më thonë, i kanë komentu, komentimin ja kanë bonë ndryshe të parën që farë, nuk kemi lënë sadaka, në dy të në ajo pasëri që lënë pas, është, thotë, mbetet sadaka. Qërë kuptimin që e kanë bo? Bida apo? Pas ta i thotë, pasuria pejgamberit nuk të rashëgohet, bile si pas mendimit më të sakt, pasuria e gjithë pejgamberve nuk të rashëgohet. Kretë pejgambert nuk të rashëgohen pasuni. E qëka të rashëgojnë vë lazni? e dine adithin? Pe i gamberët Allahot nuk të as dinar, as dirhem, po? Diturin e të rashëgojnë. Dhe të rashëgjimia që përmendët në hadithe është për qëllim të rashëgjimia e qëkojt? E dis. Ndërsa të tjirët e kanë komentu, kanë dhënë të rashëgjimia pasunis. Ndërsa kjo të është e dis sepse Muhamidi a.s. thot që nuk lëjmë, trashegimia është e, nuk është, nuk ka trashegimi dinar, direm, por është se ka trashegimi të dijes, apo edhe Sulejmoni trashegoj dijen dhe pejgamberin nga Davudi, a i tha, o njerës, në është mësuar gjua shpendeve dhe në është dhuruar gjithë qka. Kjo me të vërtit që është mirësi e artë, ata thonë sa Allah ka konfirmuar trashëgimin e pejgamberëve. Dërsa komenti i këtyre dy ajeteve është sa për përket ajetit i parë i cili thotë dhe vërtet e se kam frikë se të afërmet e mi pas me themi, nuk i ka hije një njeriu të mirë që të kërkojë nga Allahu që ta furnizojë me një trashëgimtar me qëllim që ja lë e t'i alë pasurinë e tij. Aq më pak kjo mund t'i takojë një pejgamberi të ndershëm si Zekeria, që ka pas raste kanë pas e, është përmendur trashëgimia, mirë po është përmendur trashëgimia, nuk është përmendur dia dia atë. E tash se kur ta komentonim na me pasuni i bën që fëmijëve të tjerë të bëjnë pa drejt Allahu subhanahu wa taala. Se i ka përzgjedh Allahu azza jall. Për një pejgamberi fëmijën e e ka përzgjedh pejgamber. E fëmijët e tjerë si ka përzgjedh pejgamber? atër këtu vërtetot se kjo trashëgimi e cekur në ajete është për qëllim trashegimia e pejgamberis, është për qëllim trashegimia e dituris. A e kuptut? Më dhe nuk është për qëllim trashegimia e paras. E paras. Se këtu ka komente të ndryshme, për nuk për zgjerumi në, në komente më të gjëra. Dushimi të të është thënja e omerit për zotimin dhe e bubekrit se ka ndodhur papritmas. Po, pas ka ndodhë pa pritë, mas, pëshe. E marë një fjallë, si që shteke një analist për punën e lajmëve të shkive, thëjke 90% lajmë në të asjel të sakt, 10% e fut një, një gjithë të rejshme, edhe janë drënë kohjen e lajmët. Qysh, që po të tregoj. Shkon për shamëll policia edhe stacionohet me një vend. A përkuptën. Kë e qetë lajmin me video edhe dhe thot policia e Kosovës është duke u rigrupuar dhe duke shkuar filon vendin për të sulmuar. Që kjo për të sulmuar është rën. Apo sulmoj. E qetë vidon. Vido është esakt. I qetë policinë i qëtë ushtrin, i qëtë gjithë ato, i qëtë njerëzit që përshkejnë filon në vendin. Mirë po ata përshkejnë me një vend cektuar. Që ka bon shpikjen? Shpikjen e bon, apo rrenën e bon që sulmim. Ja ndronë kohjen krejt. Kjo është rëzikshme. Shumë është rëzikshme kjo. Se ti, në pëmjën i ashtë me kur ta she, i she forcët armatusura. Dhe e bon tjetërin me menu që që kjo është saktë. Kjo është shumë rrezik, kjo është luftë mediale, shumë rrezikshme është kjo. Përveç ata që i njohin këto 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 manipulime. I të gjojë bëjnë edhe bidaxhin apo shia apo kret që i ndrojnë kuptimin. Që, Thënia Omerit për zotimin ndaj bubekrit, kjo ka ndodhur pa pritmas. Ka dush kohje. i kohje. A e shpikën Aishën radiallahu anha, nuk i thënë ka bozina Aishë. E pom Aishën vetë me filonin. U këtë Mirë po tek të këtë tjërët, qëllimi që ka qenë, mi thonë ka bozinojshëa. Diri sa loazën e gjenë, e zbitja e din kuranur. Dhe me thonë, qëshë është rana, qëshë i manipulon njerëzit në përmjetë ranës, i dhe andrunë komplet kuptimin e rjadës. Thotë, shi të thonë, se rëdhë zotimit dhe e bubekrit si kalif, omeri ka thënë, ka ndodhur papritëmas. Por në lejoni që këtë tregim të, të citem të plot nga sahihu i buharjutë. Thot nga Ibn Ibn Abbas radhiyallahu anhu është transmetuar se Omar ibn al-Khattab i erdhi lajmi se disa njerëz janë duke thënë sikur të vdiste Omeri, ne do ta japnim zotimin për kalif filanit dhe se zotimi ndaj Abu Bekrit ka ndodhur pa pritmas. I ka lajmi Omar ibn al-Khattabit se sikur të vdeste Omeri apo ne do t'ja japnim filanit prislokun, kalifëllëkun, sepse thot me Ebu Bekrin ka ndodhë pa pritë Momental ka ndodhë, dhe thot, kalif është bo kalif, momental. Bukur. Kur omerit i shkuan këto fjallë, tha, më ka lajmi se dikush prej jush është duke thonë, por Allah, si kur të vdis të omeri, ne du t'ja jepnim zotimin filonit. Të mos ma shtrojt dikush të thot, se zotimin dhe Ebu Bekrit ka ndodhë pa pritë por me gjithatë është arritur. Me dëvërteta i ka ndodhur pa pritmas, po Allah në ka ruajtur nga shërë i asaj të papriture. Në përshë që e komentën në e ke. Ka ndodhë paprit mas, mirë po elhamdulillah që ka ndodhë, mas mu më shkaktu domi në mesin e muslimanve. Apo, se mund me hi fit një apas jo ky, jo ky. Ka ndodhë moment tak, edhe elhamdulillah është stabilizu për një erë. Vajzdo në thotë, ndërsa në mesin tuaj nuk ka njeri që arrim pozitën e bubekrejt, apë shesa mirë vëdhët, Omer ibn Khattabi, në mesin e juaj më i mirë se Bubekri s'punë me jetë. Përveç e Bubekrit. Pastaj Omeri përmendi tregimin e shkuarës së tij bashkë me Bubekrin te kasollja e kujt është bër takimi për mjadhon dhon bejan e bubekrën radjela anu të kasolja e benisades. Këtu ka qena takimi, apo, për mjadhon dhon besatimin, dhe më thonë, mua betin me bo rrëth kalifellokut, Unë përgadita disa fjalë që i pëlqeva ti them para e bubekrit, sepse thot kisha frikt se mos zëmrom shpejt. prandaj dëshiroja të flisja në vend të e bubekrit. Por kur, desh, kur desha të flisja e bubekrit, tha mos në zita. Nuk e lam e foli. Foli se bubekri ka qenë ma i but. Omeri ka qenë ma i ashpër. Karakteristik, karakterit e njerëzve, dalën njerëzve, dhe bo, dikush është ma i but, dikush është ma i ashpër, edhe Që i ka thonë e bubekri, i ka thonë, ti më sfol, se më s'pon nëzitosh, po bësh në gjatë nëzitimit në esen, po flasë une. Ka fol e bubekri, i tha, krejt ato gjëra që deshta une mi thonë, e bubekri i tha. Në një aspekt, gjitho, mirë po, me butësi. Apo, se e dini ka raste që, që Muhammed A.S. e ka parë e bubekri në duke u falë me zë shumë të ullët. E ka parë po Omerin duke u falë të piskatë pa thamë, kushtimisht në piskot, zunin e madhe ka pasër, po këptan. Edhe që e ka thonë Muhammed A.S. e Bubekri ti ka thonë ti pak që ngrite zonin, omeri ti ka thonë ti pak u le zonin. Gjene një mesatore, Alton, Gjene një mesatare, për rëtë arsu e dhe Homeri Radilani, kure ka po shëjtoni i blisin Alehi Lene, në fund rrugës e ka ndru rrugën. Oshë tutë prej Omerit radiallahu anhu, edhe e ka pranu islamin omeri radiallahu anhu, aty ma u krypuna. E bubekri tha mos në zito. Tha pas te e bubekri foli dhe ishte më i but dhe më i qetë Për allon as një fjallë që kisha përqyër më parë dhe që kisha përgatitur për të thënë, a nuk la pa e thënë. Të gjitha, pas i tha, të gjitha lavdata të përmendet, që përmendet i meritoni, por qështja kalifatit duhet të jetë në duart e fisit kurejsh, vlazni. Kurejshit e kanë, apo e kanë privileq që me qenë kalifë që me qenë khalife. Në më thonë fisi kurejsh e ka privileq që me qenë, dhe thotë herë është mirë që me qenë khalif prisi prej, prej kurejshve. Ata janë fisi më fisnik në dërë Arabët dhe jetojnë në një vend fisnik. Dhe unë pajtojmë dhe përpozoj që të jetë njëri nga këta bura. Ka për që omerin dhe e bubejden. Kësë për lëvitin. Për dhëtë omerin dhe e bubejden. Ndërsa ju zotoni ndaj cilit do prej tyre, pastaj më kapi përdore mua dhe e bubejden duke qëndruar mes nesh, ndërsa un asë një fjallë të ti nuk e kam urrujer përveç kësaj. E kam urrujer. Këtë fjallë, ju më knash me fjallë e tua me një aspekt. Ja, e bubekër, dhe qëtë fjallë e ku më rrejtë shumë që më ke thonë tim konë khalife. A thot për Allahun më e dashër për mua të ish, ishte të më pritej koka se sa të bësha u i një popli në mesin e të cilve qëndrënte, e bubekri. Në mesin e të cilëve që ndronëte e bubekri. Pas të e umeri tha për Allah, nuk ishte i pranishëm as një njeri më i fuqishëm se e bubekri që meriton të mjadhon zotimin. Dhe ne kishim frikë se mos për nga i takim pas gjedhur kalifin dhe me pas me ndod fitnja. Pas të e thotë, dhe më pas e nësarë do të zgjidhin një kalif nga mesi të tyre dhe ne ose do t'ja jepnim zotimin ati me të cilin nuk pajtojshim, ose do të kundështonim e më pas do të ndodhte qregullime. Qregullime. Se cili fis pas taj kishte pas qef me pas, do më thonat prisin e vetë. E për diri sa u boj bubekri, bekri, apo atëhere u stabilizu qështja. Ky është të regimi mbi zgjedhin e kalifit i cili, e cila ndodhi papritmas. Qësa i thënë papritmas? Se ndodhi në Benisade pa pritmas që këtë takim, apo që folë në mezveti, ndodhi pa pritmas. Qka ka këtu të keqët, dhe me qujtë të pa pritmas vlazni? Kur gjo, ju në taku të sade, edhe në moment, edhe veç e kanë zgjedh halifin. Në që ka të keqët tu? Ku më pa pritmas qka? Dhe me këpa pritmas, se më rritan e bubekri buhar pris. Shtu pa thonë shijat. Po, dhe më thonë fjallën pa pritmas, i japin konetacion ndryshe. Edhe, ndërsa në takimin e radhës do ta kemi dyshimin e nont, Omeri ka thon pejgamberi është duke folur për çart. Kështu po thon këta, do thon oshitët pretendojnë se hadithi i Ibn Abasi thot kur pejgamberi ju ofrua vdekja në shtëpi kishte disa burra, ndërta ishte edhe Omeri, pejgamberi tha e jani të shkruaj një letër pasi si nuk do të humni kor deri në takimin e radhës. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant e ja wa takë fër uke Allahu jush problem.